nga zakonet vë cilira gostarëm në glasënje... Me 69 vota pro dhe asnjë kundër u votua ligji për gjuhën Shqipe. Ligji në fjalë nga partia opozitare tani më vëmëro të pëmëne, u cilësua si antikushtetues dhe ky propozim ligj nuk mori mbështetjen nga vëmëro të pëmëne, deputetet të cilës nuk ishin fare prezente në seancë. Kurse me këtë propozim ligj është ngritur në opinion e gjerë dhe një propagandë theksore më herë se kinse e federalizon shtetin dhe kalkulimet të tjera për pikë politike. Ky ligj sot u miratua me 69 vota pro, në të cilën votuan partitë politike shqiptare dhe LSDM. Debati për ligjin e gjuhave në kuvent filloi më 5 shtator të vitit të kaluar në Komisionin Kuvendor për Çështje Evropiane, ndërsa shumica parlamentare aprovoi nevojën për miratimin e tij më 15 nëntor të vitit të kaluar.